kaos në pikat kufitare në veri të Kosovës, pasi serbët mbajnë të bllokuara rrugët, Vučić kërkon heqjen e trupave Tirana bën thirrje për dialog. Sali Berisha vion takimet në bazën demokrate në Fier. Ish-kryeministri akuzon Lulzim Bashën si njeriu që shiti interesat e opozitës tek Edi Rama. Lëkundjet me magnitud 3.7 trondit në Tiranën, 2 vjet më parë në të njëjtën orë, në të njëjtën datë ndodhi tërmeti që shkaktoi dëme materiale. Partitë politike deklarojnë shpenzimet e bëra në fushat. Socialistët harxuan 172 milion lekë, ndërsa demokratët 3 herë më pak. Ora 19 mbrëmë, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve do të shkojmë menjëherë me radhë. Situata në veri të Kosovës mbetet kaotike, teksa serbët përmbajnë të bllokuara rrugët me kamion dhe mjete të tjera. Pas vendimit të Prishtinës për targat e përkohshme, dhjetra qytetar kanë kaluar natën jashtë, kanë atjetër shumë forca të policisë ndodhen pranë pikave doganore duke monitoruar situatën. Radhët kilometrike të kamionëve dhe automjeteve vijojnë të mbajnë peng qarkullimin normal në pikat kufitare në veri të Kosovës, pasi protestuesit serb vazhdojnë të kundërshtojnë vendimin e qeverisë për reciprocitetin e targave me Serbinë. Protestuesit kanë vendosur edhe një banderol të madhe ku thuhet "Mirë se vini në Asociacionin e Komunave Serbe". Kamionët e kanë ndërprerë transportin e mallrave. Autobuzët i afrojnë qytetarët deri afër 800 metra pranë kufirit dhe më pas ata vazhdojnë në këmbë për të kaluar në anën tjetër. Forcat e policisë së Kosovës ndodhen ende në kufi në gatishmëri. Por situata është e tensionuar edhe në Prishtinë. Ambasadorët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë vizituar zyrën e kryeministrit Albin Kurti, ku diskutuan mbi situatën e krijuar në kufi. Sipas deklaratës së kryeministrisë, Kurti ka insistuar se ligji për targa do të zbatohet njësoj si në Serbi, ose do të rriqen të dyja shtetet. Ndërkohë, i dërguari i Brukselit për dialogun, Miroslav Lajçak, në një reagim në rrjetet sociale, bën thirrje që të ulen tensionet dhe të lejohet lëvizja e lirë. Lajçak shton se Bashkimi Evropian është i gatshëm të lehtësoj bisedimet për të gjitha çështjet e hapura në dialog. Nga data 27 shtator, ka hyrë në fuqi vendimi që detyron të gjitha mjetet me targa serbe të pajisen me një targ të përkohshme me iniciale RKS nëse duan të hynë në teritorin e Republikës së Kosovës. Ato kushtojnë 5 euro dhe janë të vlefshme për 60 ditë. Dhe pas mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Sigurisë në Beograd, presidenti serb i bëri thirrje Prishtinës që të tregë vendimin për targat e përkohshme. Aleksandar Vučić paralajmëroi se nëse qeveria e Kosovës nuk reflekton, atëherë do të përballet sipas tij me pasojat. Presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se zgjidhja e vetme për të ulur tensionet është tërheqja e të gjitha trupave nga veriu i Kosovës. Në përfundim të mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Sigurisë, kreu i shtetit paralajmëroi se nëse Prishtina zyrtare nuk do të ndryshojë vendimin, Serbia do të marrë masa të ashpra. Ne duam të tregojmë vullnet të mirë dhe ta lëmë Prishtinën pak kohë për të ndryshuar vendimet e saj të këqija. Nëse ata nuk duan, ne do të marrim masa për të mbrojtur Serbinë. Kjo që po ndodh në veri të Kosovës është një veprim kriminal. Vučić konfirmoi se është konsultuar edhe me përfaqësuesit e 5 shteteve më të fuqishme të botës, por sipas tij ata i kishin propozuar një zgjidhje që do të poshtëronte Serbinë. Serbia është gjithmonë e gatshme të pranojë dialogun, por nuk do të pajtohet me veprimet e njanshme. Në biseda me shtetet e forta të botës kam marrë një propozim se si do të mund të ishte një zgjidhje kompromisi dhe e kam refuzuar sepse nuk është një kompromis, por poshtërim për Serbinë. Presidenti i Serbisë ka kërkuar një përgjigje urgjente nga Bashkimi Evropian nëse marrëveshjet e Brukselit janë ende në fuqi apo jo.
dhe pas situatës e tensionuar në kufirin verior të Kosovës për çështjen e reciprocitetit të targave, kryeministri Rama ka reaguar duke i dalë në krah Prishtinës zyrtare. Në një postim në rrjetet sociale, kreu i qeverisë Tiranës pohon se Kosova ka të drejtë në qëndrimet e saj, po citoj që problemi të zgjidhet dhe reciprociteti i targave të garantohet, duhet shmangur bumerangu i ngrirjes së konfliktit në këtë pikë, siç ndodhi me tarifën 100%. Duhet që Kosova të dialogojë, Serbia të bashkëpunojë, Bashkimi Evropian të ndërmjetësojë, shkruan Edi Rama në reagimin e tij. Edhe Presheva mbështet vendimin e qeverisë së Kosovës për targat provizore. Deputeti shqiptar në Parlamentin Serb, Shaip Kamberi, tha se Beogradi nuk duhet të shkel marrëveshjet për të cilat ka rënë dakord, por problem mbetet lëvizja e shqiptarëve të Luginës, të cilët sipas tij duhen kompensuar. Deputeti shqiptar në Parlamentin e Serbisë, Shaip Kamberi, e konsideron të drejtë vendimin e qeverisë së Kosovës për reciprocitetin e targave. Por si pas ti, kjo çështje do të krijojë probleme për qytetarët e Luginës së Preshevës, prandaj kërkon që ata të kompensohen. Ajo që për neve është një shqetësim plotësues si shqiptarët e Luginës së Preshevës, se besoj që kjo do të ndërlikojë qarkullimin e lirë të njerëzve, sepse do të nuk di sa është përgatitur tash ministria e kompetente lidhur me procedurat administrative, me masat administrative të moskrijimit të llovive në kufi. Ndryshe, unë shpresoj që do të mbahet premtimi publik se do t'i kompenzohen shqiptarëve të Luginës Preshevës gjitha pagesat që i bën në emër të kësaj takse. Kamberi shton mëtej se ndërkombëtarët duhet t'ja bëjnë të qartë Serbisë se nuk mund të vazhdoj të shkel marveshjet për të cilat bie dakord. Çështja tabelave thash përmendet si një shkelje cilën vazhdimësi Serbia po e bën në raportin e progresit për vitin 2020. Meqense Serbia nuk ka edhe në këto 9 muaj të këtij viti asnjë kapitull të hapur të integrimit në Bashkimin Evropian, kjo flet qartë se ajo po i shmanget rrugës evropiane. Reagimi i serbëve në veri, sipas Shaip Kamberit, ka qenë i pritur pasi prej vitesh ata njihen si një pakicë e privilegjuar nga presidenti serb, të cilit tani intereson të bëjë zhurmë përpara zgjedhjeve presidenciale. Presidenti Vučić dhe tërësi nomenklaturës sonë qeveritare këtu në prag të mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale, të cilat janë vitin e ardhshëm, e ndoshta edhe parlamentare, i konvenon një ashpërsim i retorikës kërshi shqiptarëve, kërshi Kosovës. Prandaj edhe ajo që mund të pritet një destabilizim më tepër i aspektit verbal, po për cilin ne jemi mësuar në vazhdimsi ta kemi në raport me Beogradin. Vendimi për targat e përkohshme është reciprok, pasi Serbia prej 10 vitesh tashmë e zbaton një mas të tillë në pikat kufitare me Kosovën. Ish kryeministri Sali Berisha ka vijuar sot takimet e tij me bazën e Partisë Demokratike në qytetin e Fierit këtëherë. Ai sulmoi përsëri Luzim Bashën duke e quajtur një njerëz të shitur tek Edi Rama. Berisha po ashtu u përgjigj qendrimit të ambasadës amerikane duke thënë se nuk ka asgjë të vërtetë në akuzat e bëra ndaj tij nga Departamenti i Shtetit. Ambasadorja ka deklaruar paraqitësisht në radio Zërit Amerikës, në televizion, se habitem se si njerëzit bëjnë të paditurin. Tani me lejoni të them këtu, para jush, para gjithë shqiptarve, zonja ambasadore, e ke thënë këte, po ke thënë dhe diçka tjetër. I ke thënë Luzim Bashës se Berisha e din që ne kemi dosje, por ai nuk i beson ato dosje. Tani do të sqaroj unë ju. Do të sqaroj unë ju. Nga e di që kanë dosje, Departamenti i Shtetit ka deklaruar se sekretari i Shtetit ka marrë vendimin bazuar në raporte të NGO-ve, të këtyre organizatave të shoqërisë civile, në raporte të mediave, raporte të qeverisë së Edi Ramës. Raporta antikorupcion që s'janë botua kur. Pra unë s'kam thënë kur do njerë që nuk janë dosjet, po ata janë të tëra shpifje, shpifje dhe vetëm shpifje.
Vion pra përshtjellimi në Partinë Demokratike për shkak të përjashtimit të Sali Berishës nga grupi parlamentar. Askush nuk ka dëshirë që ta pranoj, por partia faktikisht është e përçarë dhe i paqartë është fati i betejës mes Bashës dhe mentorit të tij Sali Berisha. Në studio i ftuar për këtë çështje është ish deputeti Aldo Bumçi, më mbrojmë se keni ardhur. Më mbrojmë. Pra, unë thash një parti e përçar, një udhëheqës dhe mentori i tij në luftë. Sipas jush, çfarë shmir të ndodhi në këtë moment në Partinë Demokratike? Të ndodh. Partia Demokratike vjen nga dy humbje radhazi, 8 vite në opozitë dhe kjo krijon një traumë. Njerëz, jo vetëm demokratët, të gjithë shqiptarët kishin nevojë për shpresë. Për një ndryshim me 25 prill. Ky ndryshim nuk erdhi kryesisht prej masakrës elektorale, por nuk erdhi sepse ne nuk shfrytëzuam gjithë potencialin opozitar. Pavarësisht nga këto zhvillime, ndodh një zhvillim i pabesueshëm. Zoti Basha në mënyrë individuale, me një vendim të pabazuar, nuk është kompetencë e kryetarit të partisë, nuk e ka këtë kompetencë të drejtë që të përjashtoj një deputet, çdo deputet, çdo funksionar të lartë nga Partia Demokratike. Kjo nuk është një çështje private mes Zotit Basha dhe Zotit Berisha. Ata janë në luftë tashmë. Këtu bëhet fjalë, jo, këtu nuk bëhet fjalë për dy persona. Këtu bëhet fjalë për Partinë Demokratike. Pikërisht, çfarë është të ndodhi në këtë moment? Fakti që fakteve që dhe ju i renditët. Fakti që Zoti Basha nuk e shtroi për vendimmarrje në forumet e Partisë Demokratike, nuk e ndau këtë vendim edhe në mënyrë formale, gjysëm informale, me bashkëpunëtor, e ka marrë i vetëm, tregon që, si që kanë deklaruar dhe deputet dhe zyrtar tjertë lartë Partisë Demokratike, sa ata nuk do votonin pro këti vendimi. Pra sot ne kemi një Parti Demokratike, si që duket në reagimet publike të antarëve të saj, në takimin e Tiranës dhe tani në takimin e Fierit, që është në mënyrë të qartë kundër këtij vendimi që ka marrë Zoti Basha ndaj ish kryetarit të Partisë Demokratike. Zoti Basha ka thënë që nuk ka kthim pas. Atëherë, çfarë ndodh me Partinë Demokratike? Kjo nuk është një parti pronë e askujt. Kjo është pronë e demokratëve shqiptar. Dhe një vendim i marrë në mënyrë të padrejtë duhet të patjetër duhet të ndahet me demokratët, duhet të ishte vendimarrje e demokratëve. Fakti që ne kemi këtë reagim tregon që Zoti Basha sot me këtë vendim nuk përfaqëson Partinë Demokratike. Demokratët janë kundër këtij vendimi, sepse është pra, i pabazuar. Pra ose do të kthehet mbas në vendimin e tij ose do të largohet nga kryesimi i partisë. Pra është i pabazuar në përmbajtje, nuk ka asnjë arsye. Vet Zoti Basha ka thënë që nuk janë dhënë fakte dhe prova publikisht, por ka thënë që di ca gjëra që di dhe Berisha dhe që le të kuptohet që janë shumë të atëherë kemi shumë pikante. Kemi dy fakte për këto. Zoti Berisha në një akt të paprecedent dhe nuk e ka bërë asnjë person tjetër që është deklaruar non grata, ka hedhur në gjyq sekretarin e shtetit, një person që ka merak, shqetësime, nuk e bën, nuk e ndërmer këtë akt. Asnjë person tjetër i deklaruar non grata nuk e ka ndërmarr këtë akt ndaj sekretarit të shtetit. Kjo tregon që ai është i sigurt në pastërtinë e tij, se përndryshe nuk e merrte këtë akt. E dyta, nuk ka asnjë dhënë personat që kanë qenë në takim, deputetët e Partisë Demokratike në takim me zotin Riker, nuk kanë thënë, nuk kanë deklaruar asgjë të tillë. Basha tha që kam dy dëshmitar. Dhe ato nuk kanë deklaruar Jori Tabakun dhe ato dhe zonja Tabaku asnjëherë nuk ka thënë që ka pas që janë thënë fakte të tilla. Pra, edhe një herë kemi një vendim të pabazuar në fakte, të deklaruar nga vetë Departamenti i Shtetit, kur është pyetur nga media shqiptare, ka thënë që jemi bazuar në OJQ-të shqiptare, qeverinë shqiptare, mediat shqiptare. Ka... Dhe kur kongresmeni Zeldin i është drejtuar sekretarit të shtetit për këtë çështje në një takim, pra në një pjesëmarrje dëgjes të sekretarit të shtetit me komisionin e jashtëm të Kongresit Amerikan. Ati ishte në hajde dhe nuk i është dhënë asnjë fakt. Dhe ai ka dalë publikisht dhe ka thënë që nuk ka asnjë fakt. Sot antarësisë e Partisë Demokratike, ne kemi zoti Bumçi që të akomodojmë pyetjet. Sot antarëve të Partisë Demokratike praktikisht në formë referendare i bëhen dy pyetje ose janë duke i bërë dy pyetje jo zyrtarisht. A jeni kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës
apo ja jeni për përjashtimin e Sali Berishës, pak a shumë. Cila nga këto dy pyetje do ishte më e sakt për të bërë? A mund të qëndroni të dyja? Atëherë, nuk ka gjë më të turshme se ti shtrohet dhe është një gabim shumë i madh që po e bëjnë ato që po mbrojnë linjën e Zotit Basha, që ti shtrojnë Partisë Demokratike. Ne për shqiptarët thuhet që janë kombi një nga kombet më pro-amerikane. Nuk mund t'i është kombë pro-amerikane nëse gjysma e ti nuk është pro-amerikane. Po kjo pytje mund t'i shështruar Parti Socialiste, trashëgimtarit Partisë Punës, që e kishtë Amerikën, armikun, imperialistët që do në pushtojnë. Po jo Partisë Demokratike që përfajtëson të përndjekurit, të internuarit, ato që u shpronsuan, ata që pristin shpresën, që dëgjonin në fshetësi zërin e Amerikës. Kur janë arritur rezultatet më të larta në marrëdhënien Shqipëri-Amerikë? Kur ka qenë qeveri Partia Demokratike? Sa mendoni zoti Bumçi që pra, me këtë fushatë të zotit Berisha nuk ka gjë, do ai ta largoj zotin Basha nga kryesia e partisë? Nuk ka gjë më anti-amerikane se të shtrosh këtë pyetje. Kjo është një parti pro-amerikane në krijimin e saj, përfaqëson atë pjesën më pro-perëndimore të shoqërisë që u përndoq në kohën e komunizmit. Mes, pa tjetër, njerëzit nuk është e thënë të mbështesin Sali Berishën, por nuk mund të mohojnë faktin që në ndrejtimin e tij janë arritur majat më të larta marrëdhënies Shqipëri-Amerikë. Në antarësimin NATO, në arritjen e sfidës mijëvjeçarit, në projektin e pavarësisë Kosovës, TAP-in, dhe çfarë thotë Departamenti i Shtetit, vizitat më të larta janë bërë kur ishte Sali Berisha president apo kryeminist dhe çfarë thotë Departamenti i Shtetit? 20 sekonda kemi. Vlerësimet më të mira gjatë qeverisës Partisë Demokratike, nata me ditën me sot. Çfarë ofrojmë në shpresë, ato salla i mbush shpresa, nuk i mbush asgjë tjetër. Ky është një vendim i padrejtë, në kundërshtim me shpirtin, me frymën, me antarësinë e Partisë Demokratike, me korrigimin e këtij vendimi, i hapet rruga shpresës. Unë kam një thirrje për Zotin Basha. Me shumë dashamirësi, me përulje, ka kohë që ai të bëhet pjesë e këtij ndryshimi. Nuk duhet të mbyllet në një vendim i marrë në presion, në stres, në zendim, në një vendim gabuar. Ai ka kohë që të bëhet pjesë e ndryshimit madh që ka nevojë Partia Demokratike. Vazhdoi aty si deputet, si antar kryesie, si pjesë e një ekipi. Po jo si kryetar. Partia patjetër edhe si kryetar, nëse antarësia, e partisë do votoj pro vendimit të tij. Por nëse ai mbrëm deklaroi që nuk mbledh asnjë forum, atëherë tregon që nuk beson më të ajo antarësi. Faleminderit zotë Ato që ishit me ne në edicionin e lajmeve, na mbaroi. E ftoi që të bëhet pjesë e këtij ndryshimi. Faleminderit që ishit me ne në edicionin e lajmeve, ecim tej. Një tërmet me magnitud 3.7 i shkallës Richter është regjistruar pas ditën e sotme në afërsi të qytetit të Klosit. Epiqendra e lëkundjeve ishte 6 km larg fshatit Xhibër dhe ato u shënuan në orën 16:04 minuta. Tërmeti është ndier edhe në Tiranë, Krujë, Elbasan e tjerë, ndërkohë nuk ka raportime për dëme në banesa apo objekte të tjera. Bie në sy fakti se 2 vite më parë, në të njëjtën datë, 21 shtator dhe në të njëjtën orë, Shqipëria u godit nga një tërmet me magnitud 5.8 i shkallës Richter që solli dëme të shumta materiale. Dhe vjen në kujtes historia ati që quhet mashtruesi. Italian Davide Pecorelli ka ende disa momente të pasbardhura rreth historisë prokurorët, po hetojnë personat që ndihmuan të kalon të kufirin, si dhe vendin ku siguroi eshtrat që i la në makinën e djegur. Davide Pecorelli është ndihmuar nga një klerik i njohur në Shqipëri për t'u arratisur nga vendi dhe për t'u strehuar në një manastir në Medugorje në Bosnjë. Detajet janë zbuluar në bazë të deklaratës së tij dhënë përpara hetuesve, hetime që po kryen në bashkëpunim mes palës italiane dhe asaj shqiptare. Por ndërkohë për prokurorët është ende e paqartë nëse ai është ndihmuar nga prifti në Shqipëri për të krijuar kontakte në manastir apo për të kaluar ilegalisht drejt Malit të Zi. Dëshmia e dhënë për 3 orë nga Pecorelli në prokurorinë italiane është vënë në dispozicion të autoriteteve shqiptare. Hetimet për këtë çështje kanë nisur nga e para, duke qenë se 45 vjeçari u gjendi gjallë dhe tashmë historia e zhdukjes merr një tjetër rrjedh. Grupi hetimor në Shqipëri po përpiqet të zbulojë dhe vendin ku janë zhvarosur eshtrat që u gjendën në makinën e shkrumbuar.
Deri më tani janë kryer kërkime në varezat e njohura në zonën e Pukës, por po shikohet edhe nëse ka patur denoncim nga ndonjë familjar për hapje varri. Pecorelli u kap në afërsi të ishullit Monte Cristo, pasi prej disa muajsh kishte trilluar një histori të pabesueshme duke djegur automjetin që kishte marrë me qira dhe duke ngritur dyshime se e kishin vrarë. Mediat italiane raportojnë se Pecorelli kishte nisur një kërkim në ishullin e Monte Cristos për të gjetur një thesar. Pas zbulimit të së vërtetës, ish arbitri i futbollit Davide Pecorelli do të përballet me drejtësi në vendin e tij, por edhe në Shqipëri, ku në vendin ton akuzohet për disa vepra penale. Një aksident i rënd ka ndodhur sot në aksin Shkodër-Koplik në afërsi të fshatit me emrin Omaraj, ku dy automjete janë përplasur me njëri tjetrin dhe si pasojë kanë mbetur të plagosur 3 persona. Ata janë dërguar menjëherë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ndërkohë që mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, por nga hetimet paraprake rezulton se shpejtësia dhe manovrimi i gabuar i një prej makinave solli goditjen e fortë të të tre automjeteve. Pas firit dhe lushjes edhe patosi, është përfshirë nga tymi që u shkaktua nga zjarri në fushën e mbeturinave. Era e rëndë dhe helmuese u porab në të gjithë zonën duke shqetësuar banorët. Fusha e mbetjeve urbane në Patos është përfshirë nga flakët këtë të martë, për pasojë e gjithë zonë është mbuluar nga tymi dhe era e keqe. Zjarri vazhdoi për disa orë me intensitet të lartë, ndërsa u doq edhe një sipërfaqe me ullinj. Flakët, të favorizuara edhe nga era, u përhapën me shpejtësi, ndërsa forcat zjarr fikse ndërhyjnë për shuarjen e tyre. Ky është shqetësimi ka herë, me kemi ngritur disa herë, që mbetet ka ndalë jashtë kontrolë jashtë gropës, disa herë dhe di pritë një rrezik i tillë, se ne këta kemi vënë edhe para 2 vjetësh. Keq menaxhimi i plerave, janë pothuajse të hapur i këtë gjithë jashtë gropës. Plerat janë djegur mbi 150 ullinj, 12-13 vjeçar, sipër. Vend grumbullimi i mbetjeve ndodhet në zonën e Sheqishtit, ndërsa zjarri dyshohet se ka qenë i qëllimshëm. Pa kohë më parë dhe fusha e mbetjeve në Fier dhe Lushnja u përfshin nga flakët, duke shkaktuar një ndotje të madhe mjedisore. Shtatë pacientë që ndodheshin në spitalet COVID fatkeqësisht kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit. Viktimat janë të moshave 67 deri në 79 vjeç. Nga ana tjetër, rreth 5200 testime të kryera në strukturat laboratorike konfirmuan 872 raste të reja. Tirana kryeson me 272 të infektuar, e ndjekur nga Shkodra, Fieri dhe Vlora. Në strukturat COVID janë të shtruar aktualisht 224 pacientë, mes tyre 19 janë në gjendje më të rënduar. Dojmë të shpenzimet e fushatës zgjedhore. Socialistët argjuan për këtë fushat 172 milion lek, ndërsa demokratët vetëm 27 milion. Pjesa me madhe e parave janë përdorur nga vetë partit politike dhe po ashtu janë paguar edhe kompanit këshiluese. Partia Socialiste është ajo që kryeson listën e shpenzimeve të bëra për fushatën elektorale të parlamentareve të 25 prillit. Me një diferencë të thellë ndaj kundërshtares së saj kryesore, Partisë Demokratike, socialistët kanë hedhur mbi 172 milion lek që u konvertuan në 74 mandate deputetash. Nga raporti financiar i dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, rezulton se shuma më e madhe e parave është harxuar nga vetë partia, në vlerën e mbi 133 milion lekëve dhe disa herë më pak nga vetë kandidatët për deputet. Tre herë më pak se socialistët kanë shpenzuar demokratët, mbi 47 milion lek për fushatën e tyre elektorale që nga zgjedhjet e prillit nxori 59 deputet. Edhe në Selim Blu, pjesën e luanit të parave të shpenzuara e mban partia. Nga krahasimi i lekëve të hedhura për fushatë nga kandidatët për deputet nga të dyja forcat kryesore politike, rezulton se ata socialistë kanë shpenzuar disa herë më shumë. Thuajse në të njëjtën shifër me demokratët është edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Fushata elektorale që në fund nxori 4 deputet i kushtoi LSI-s mbi 43 milion lek. Në raportet financiare, secila partia apo kandidati pavarur që garoi në parlamentaret e prillit deklaron çdo të ardhur e shpenzim të kryer. Mes të dhënave është edhe shuma në total që socialistët dhe demokratët paguan për të këshilluar nga kompani kryesisht të huaja. Diferenca mes PS-s dhe PD-s në këtë rast është në favor të demokratëve. Ata janë treguar më dorë lëshuar. Dy kompanive që i këshilluan për fushatën elektorale u dhanë mbi 8 milion lek,
ndërsa socialistët kontraktuan vetëm një që e paguan 7 milion. Kurenda e fati dorëzimit nuk ka skaduar mes partive të mbetura është edhe ajo socialdemokrate Tom Doshit, që në parlament përfaqësohet me 3 deputet, një më pak se LSI. Me deklarimin e të gjitha të ardhurave dhe shpenzimeve nga të gjitha subjektet pjesëmarrëse në zgjedhje, grupi audituesve në KQZ nis verifikimin e të dhënave dhe në fund del me një raport, nëse janë gjetur pasaktësi apo deklarime të rreme. Filmi i shqiptar Vdekja e Kalit, i realizuar fill pas shembjes së diktaturës, është restauruar. Aktori Timo Floko, si dhe regjizori Sajmir Pumbaro, kanë vlerësuar arkivin qendror që ka përzgjedhur këtë produksion si pjesë të programit Netët e filmit Arkival. Vdekja e Kalit, një film që theu tabut, u bëje hon dhe guxoi të prekte diktaturën në Shqipëri, vjen i restauruar si pjesë e programit Netët e filmit Arkival nga arkivi qendror shtetëror i filmit. Drama e par filmike shqiptare që u realizua fill pas regjimit komunist për protagonistin kryesor, Timo Floko trajton një temë universale, e cila mbetet aktuale në çdo kohë. Është një film që pati një impakt imediat në spektator, u dha shumë erë, krijoi një bum të suksesit, u pranua nga të gjitha shtresat e shoqërisë. Është drama e njeriu të ndeshëm në një diktaturë, dhe jo vetëm, është një film simbiotik. Ky rol ishte i veçantë sepse është i pari film në postkomunist, i pari film që flet drejt për drejt edhe i pari film i cili mbi cilin censura nuk uri dorë. Aktori i mirënjohur i kinematografisë shqiptare ndihet i vlerësuar pasi restaurimi i hap një dritare të re filmit për të shfaqur edhe në skenat ndërkombëtare. Ky restaurim i filmeve dhe ka filluar kjo punë i nxjerr ata në një dritë tjetër. Unë e pash filmin dhe më la një përshtypje befasuese. Thash, ky ka qenë filmi sepse është përmirësuar gjithçka në nivele të kënaqshme. Tani dëgjova rastësisht që edhe një nga televizionet kryesore të Francës do ta transmetojë. Filmi mban firmën e regjisorit Sajmir Kumbaro, ndaj edhe pse kanë kaluar rreth 30 vite, ndihet i surprizuar që ishte pikërisht vepra e tij e përzgjedhur për t'u nënshtruar restaurimit. Ky film po mbush gati 30 vjet që është faqëpërer parë. Edhe un u gëzova që e morën konsiderat për ta restauruar. Edhe kjo ishte gjë e madhe, shumë. Është sigurisht, nuk e menova që do kishte kaq shumë njerëz sot. Edhe mbahet që vetë akoma kanë interes për filmat klasik. Avancimi i teknologjisë tashmë kërkon që një pjesë e kinematografisë shqiptare t'i nënshtrohet procesit të restaurimit me një format bashkohor audiovisiv. Këngëtarja shqiptare Elajda Dani u rikthye në Tiranë me një tjetër projekt muzikor në koncertin e mbajtur në Teatrin e Operas dhe të Baletit. Ajo solli për publikun këngët e albumit të saj të ri. Mbrëmjen e së hënë në salla koncertore Teatrit të Operas dhe Baletit u mbush me tingujt e coverit të albumit Zanin, që këngëtarja Elajda Dani prezantoi për herë të parë mes miqsh e bashkëpunëtorësh. Nuk mund të vendoset të jepë një emër tjetër këtij projekti përveç se Zanin, sepse është ajo gjë që më përfaqëson në çdo çelizë, në çdo pjesë të asaj që jam, në çdo vend, në çdo kohë, kudo që un kam udhëtuar. Sonte vendosa të ndaloja në Tiranë, aty ku gjithçka nisi, aty ku un erdha si një vajzë vogël që ju e kujtoni nga Shkodra, akoma me ëndra të mëdha dhe me vete kisha vetëm diçka të vogël. Dhe atë që më dha Zoti, Zanin. Surprizë mbrëmjes ishte prania e këngëtarit italian Riccardo Cocciante. Ai ishte i ftuari special i Elhajdës, i cili që pas fitores së saj në The Voice, e ka ndjekur dhe e ka vlerësuar këngëtaren shqiptare për talentin e saj. Quando ha fatto The Voice e Elhajda mori pjesë në The Voice of Italy dhe fitoi, edhe pse nuk ishte italiane, sepse talenti është mbi gjithçka. Patjetër italianët thanë, e shqiptare nuk mund të fitojë, por zëri dhe shpirti i saj bën që ajo të fitonte. Ministrja e Kulturës Selva Margariti u shpreh krenare për punën e Elhajdës dhe e cilsoi atë si një nga ambasadoret më të mira të Shqipërisë nëpër botë. Jam veçse krenare
që kemi këtu një nga ambasadorët më të mira, ja thash edhe sot, Elajdës, që do vi pa hezitim në këtë mbrëmje, sepse jemi krenar për ambasadorët tanë, për ambasadorët jo vetëm që përçojnë të bukurën shqiptare në botë, po që e bëjnë me thjeshtësi, e bëjnë me modesti, e bëjnë me këmbët në tokë, dhe vërtet ky është një moment i artë për ty, por ti ke punuar shumë, edhe je modeli i punës dhe jo vetëm i talentit. Këngëtarja u kthye në Tiranë duke sjellë një projekt muzikor edhe për publikun shqiptar. Pas suksesit në Itali, në The Voice apo në rolin e mrekullueshëm të Esmeraldës në musicalin Notre Dame de Paris. Një fitore dhe një barazim në ndeshjet e para të kampionatit konsiderohen rezultate motivuese për Dinamon. Tashmë në ndecja blu kërkon fitoren e radhës kundër Erzenit në transfer. Dinamo ka objektiva këtë sezon, e kjo duket qartë dhe në startin e frutshëm që skuadra ka patur në këto dy ndeshje të kampionatit. Fitoria me Kastriotin dhe barazimi me Laçin ka bërë që në ndecja blu të besojë dhe të ndihet e barabartë me skuadrat pretendente. Dërsa këtë të mërkur, vëmendjen e ka marrë ndeshja e parë Kupës së Shqipërisë, ku Dinamo përballet me Erzenin në transfert. Sipas sulmuesit të kraut, Enis Gavazaj, klubi luan për të dy afrontet, si për kupë, ashtu edhe për kampionat. Për Dinamo është që në të dy frontet dalim mirë dhe besoj që me angazhim do mundohemi që dalim në dy frontet mirë. Ne do japim maksimumin edhe besoj që do jetë një ndeshje shumë e mirë dhe do luftojmë që pse jo edhe atje të marrim fitoren. Gavazaj tha se fryma pozitive e skuadrës është çelësi i suksesit. Atmosfera është shumë e mirë për momentin, sepse kemi gjitha kuqet siç edhe janë sekë dhe më herët, kështu që mendoj se deri në fund do jetë mirë. Siç e ka emrin Dinamo, ne gjithmonë do futemi për 3 pikë, kështu që në çdo ndeshje ne futemi vetëm për 3 pikë. Ndërkaq në ndeshjet e tjera të kupës, Partizani përballet me Tërbunin, Vllaznia me Laberin, Laçi me Butrintin, Teuta kundër Luzit, Tirana ndaj Shkumbinit dhe Kuksi udhëton në Maliq. Përfunduam, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus për sot e martë 21 shtator. Mos harroni pas pak vjen Goni me Jeffrin me Fake Off. Kaloni mbrëmje të këndshme.